Mirë se ardhët njerës, unë Graniti, a dhe sot jena këthy me një map. Jena këthy me Minecraft, yeeej! Jena këthy me Elisonin, Almirin, Kushën, Lindin, edhe Menzin, edhe kena me bërë një map në Kajo Periko. E dini që ko pasko e bojna parkura dhe më donë këtë mapin Kajo Periko, mas i herën e fundit që kena bojnë ka pëllqyshëm, ku me ndos me gjithë një map 3. Nuk e di pëse jem të metim romti. Po, po shpresojna që i kalojnë ashtë ashtë edhe pak. A përdu që jam në, pa? Po, së dështë ta jam në. Të shumë që shkona shkan, është definitivisht një mapi fort, sigur të do me donë mapi fort, se po vrejet, jena ka e periko me ujo ka hendë në për tuk, di shka komplikume me ka me thonë. E të shumë që shkona shkan. Kush është i pari, veç përdu me ditë, kush është i pari? Dihet, kush edhe dhe të pysësht? A ne qa më pritni, rak në nubin! Po, më në ujë. Ja, me menzë është i pari pa leta. Brava, brava, qa. Kanë tek qëto volë më rëmë? O, dërshë, mori volë. O, qëto volë problem. Mira, shushere kena që t'kjerë në ofrodit se problemi shkon mi kalu qëta gurë pa rëtullu. Apo në nëllë, da. Menzë i pari, jo da kështë param. E, Elisoni i treti. Më nëllë kere, më nëllë. Elisoni i treti. Aaaa. O, nëm, ku nga pja galen? Ajo strejës e ta. Shkojmë djemë. Full focus. Qërë e shigjetat. Vur me qaj ka poshtu e shigjetat me spreja. O, roshme. Ne i thot. Kam e punat. E, të përcjell në rrugun. A je sigur të? Apo që e ledera? O, tërbëtova. O, Almir, kur ja ke nisti me ngo ka të shpejt o vur. O, men, bo, shive me indikur. O, djemë, apo vele me. Këtë bëllar është, granit. Ha? Këtë bëllar është. Mes, ti e tin që kena leonë gjë. Menzi, sa është ti e kom ta për mas? E a ke dhe unë e fitoj garen të një vjetit. Okej, qashtë. Pak para se me fitu garen mlen mu me hitaj. Pa pa, ja, ja, të prasën dy ato të të bëj. Okej, kom të qenë ideja mes. Wow! Ja, ja, a, pa. E, të marrë. Desh da me të ty ngulja vetë. O, lide. Opa, pështë. Se s'ka zut për që të shigjetë qëtë. Pa, një me si kene ka zut njerë. Nooo! Aro, Elisonia, a dhe tja, a të e shtym, a i tu i që s'ke thonë? Jo për të është, në një më fajnë. Ja, ti s'ka zë, do është më thonë jo për të është. A ka më fajnë? Jo, fajnë s'ka. Op, mos... Kiki, a që a kite? Po thu që, ka ma... Kiki, o, o, njërë, o, të për të rast. Ej, koncentrem, koncentrem, menz, mas te jam veshone. Ta nu va të jam e të mropa. Po ne jam mas te jam, granit. Ja, për mas në e di, për mas në jemi krejt. Me njerë mas të ja. Nga i pari gjashti, respekt. Respekt për Elisonin. E meritaj që atë përzi. Menz, apë që asha nga pret mas që sojna? A me shku full gaz të? Po. Ma! O, pse? Pse o pur? Pse brem dut që kjo në metr të fundit? Pii! O, për... A, kusha dhe tjero, a? Për roshtën fillemën. Aha, ti më fillem, ja për fillem fallet, a unë e më fëndëm. Respekt e granit. Kuku, qaj gabim pëzit gjoshtë në paska qi. O bre. Menz, qaj anoj bume ati shka për mas. Për vetë të ju mejt, adha për vetit. Ani nalja dhe këta, blokaj nëse të vingat. Pra, o kush. Që qaj se në më gandodh mu më arët, kejt njejt. Marello. Kam nevoj me këqyrë në video ato të sen. A, granit në val. Për e me, anë i rakë jo burë në mëjsh atë. Po të me amë. Fart, uj, mishë. Ej, bre, o alken këtë botë. Opa. Ma, ja, bre, jo, bre, që shto përgështë. Dhe këtë mori vëllë parë, Granit. Qërë, a, u këtë Elisoni, a? Palabe nuk ba jeni. Kërë s'koptut, më se leni Elisoni në bura, po të një mi amë shkru në shënë me letër, a qa? Ban. A, e dhe shkojmë qëtë. O, që jëmë bloku pa lidhje. Zdal që të, qërë, jëmë bloku me milimetra. Jo, valoj, sa rani që pëm shtim. Dhe që po ta që e jone me respawn, se për ndryshë s'ko hajrë atë. Shkojmë që të... Elisona, e petë të osë dhe patën qitë e emrin? U? Që gjë, hajde për mas. Po, ja, pëtë i për mas. Këta për mas qërë e emrin të në, Elisona. Edhe me dalë se këqyri dhe të gjemë shumë lërgjë. Që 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 Kjerë i mirë dhe i dikon, për pak për ma prish për dësene, për shetë të herë. Ullë të vi pishkon, për zeti e granet? Peste, gjoshtën. Lend, më falë që t'kallu, va? Rashin ka falë! Komet që të? GG, dolaj pesti.
Sa vetë ajë na krejt, bre, opa! Gjosht! E dhurë do shumë një kanal, e disen. Ona jo. Gjosht jena krejta, e ty pur ma ke kalua kush? Ma? Shumë i shpejt në zahë. Më falë lind, po unë jem youtuber, në duna me kopë që së pomje. O, nga buva. Se pa thu që dhe nësë jam a? Si e vëla. Lindri ka të lot 20 supa. Let's go! Ja, vëlejt e kamë njësë. Rito, lop! Mas! Ku po shkaj pa shpejtësi, jo ne? Shko, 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 shko. Pa da e dhe bim! Qëto me lindin për shtyun për pozitën e fest. Shumë e rrëmë për seriosesht pozitën e fest. A, kush, mutje! Nuk jena nivelli ju, to e liton. Uhuuu, ku m'ka gju? Njështë që pës me të put me t'ini me ju. Pesha njo për e juve, a më vesh njomin. Kusha që i borë dhe? Un. O, krit e lisa vesh një herë qa, apo vesh një herë? Dikë me nej. Vesh një herë. Ko ku fare pjesë dropi bota. Kusha nga ora? A posh, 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 lent, për mas, për mas. Një, menz është. A menz? Ku e me ta. Bravo. Hadë, hadë. Fare pjesë dropi ku m'pos që ato, alojmë të pos. Hajt push, kallë bu. Uuuu, farë veni, po ina me kërë. Granet të dofke. Kërë me? O, valla. Okej, farë në njëre që më pazur. Bravo, me! Në njëri me farë. Bravo. E, be ku e checkpointi se shumë gatë shkova pa checkpoint? Opa, pozita e tretë. Kusha, kësa mirë të bëmë? Verë, granet, dhe? Kësh dulli gjashti? Kusha, po më dhe dhe. Hajt, pa, ke hetë të menz? Po... Vesh pak, vesh pak, ma, modja. What, Almiri fari, kur? E, vesh pak, ja, vesh. Në shtyni se vesh i bojnë a sharpë në vitja. Në mu brejim, në mu jip. Po, as t'lis pët besaj, që është të stota. Apo, a? Ja, ja, pët besaj, sa e lorë. Kush ke që i borë? Naaa! Ku, a bre që këpojnë, ti se jam të jek, shëmë burë për mës me morë që këpojnë. Para më në njerë bishtu nuja, më zanë bolla dhe që. Okej, okej, bërëm. Bre, shkoj në partë si shkoj. Hajde, hajde, për tjelë. O, dule am pozit por, menz! Bre, me? Po, o! Për shumë ku. Et, mene, nuba. Ku e qaj qekpojnë, shkoj të te bëj me hile, adi shka. Ku e qekpojnë? Pashku me mor, menz, të lëpë. Me gjirë kratë. A jam mirë shtë të por. O, no, bre. O, ali të në krejti i kipove. Shko mas vrejt në vedje, shkoj FPS drap, vish. Se shko kështë shkë map është i pa optimizuma, qa puna zdive është shumë pa FPS. Ka shumë barin e kam i detaj, Angel. Qishtë e? Ata që shtash vjene. Oooo! Fajl. Barin e pëjmë të këti ka për më shumë detaj se mapi prej sërë për ne. Kë është e liton? O, të i verdi, i gjelë. Menë që amode? Lujë kushë se s'ka besin ta. Jo, jo, t'ishtë besin ta. Ashtë të rikëtën të veni parë. Edhe unë jam i dytit, veç ta dish, ha? Zdja zqysh, dolla veç mirë. Ti, përve dytje për ju, përshë, se se... Mas, për qa s'ka zhude? U mujte me thonë! A, bre, Lican, mujte me kalzu që isha të dërë. Kishe ke me këcy, ajo s'ka ka me këcy, për me për cilë. Hajde. Marë me maj, mon. Okej, okej. Ma, bre, roshë. Shku na full gaz. GG, e në zona qëto. E kryba! Uuu, sa mire pas ka bështë të me hypë qëtë. Qa, që kërë qatë? Që kërë qatë? Qa, qa e shta zona të burë? Qa e shta e shtë qërë? Qa e shtë qërë? Qa e shtë qërë? Qa e shtë qërë? Pa e përë kërë shita, allo? Qa të mbas të e? A, mërë qa gjuë e ishtë ajo? O, shumë nërvez a vërë kërë. Vesh një e mejtë e medja. Shumë për çanë, shumë për çanë, në gjohës, s'kuptohë. Ka bëjmë e i! Shumë për shasë, shumë për shasë, trollanë. Për e me a? Jo, ala, u t'kom një ndeshtë të fojnë. Kara mara kur shita. Unë e o të gjermonisht një ndeshtë. O, shlit, që ku ka ka. Kesh të morë për shpici. Ku, ku fare FPS dropi, a bekam dhe shënda dhe jo. Njës, ta shi jo. A më në vetje që shedi nuk brejt, farë. Së për parkur, a, pa jo. Okej, më së pajtoni. Unë për vetë të pajtonë, shumë parkur në. Për e me, anë, hajtë hëpë që atë. Finish është para syve, s'kam si me urdzu. A, i... A ty? Hen lere. Hajtë zë për të presë. Dëm gjurë shti, da shojnë a jisho ki mira jo. Okej, te edhen që unë jam njëri besushëm. Vesh ofsa Almiri në ndryshamë. Jo, unë e di që si e, po prop... Hajtë, besam. Po jam kërgoj njerëz vësa ja. Okej, besam, apro. Mos!
sa ma dhe mu. E menova, ploni ke me qty, po. A e fat, o jo, ploni ke me qty, po ma kaloj ke Almiri, e thashta na kalon Almiri, a... Kjo ke definitivisht super parkur, kështu që shkojnë ame me një tjetër, shprestojnë ame a qëllu sa ma ofër të sti nivellit. Ta shena me parkurin e dytë, po mëni me po që ka fillu me BMX-a, po është transform, sigur kina me përdojrë edhe mjetet tjera, ose në ashtan kombo, se ku dhjën. E shohëm në vazhdem, jena njetit lojtar, fazaj një vetë në djemë, shpesoj që kini me dojnë, qyshin e dojnë më herët, unë pëzit parë. Unë pëzit parë, a kesha, po? Ako në kështë dyshem që se ko meritua, disha. Wow! Vazhdojni, vazhdojni se ko shkoll, djemë, mës t'janin. A ba që bën një pusht? Ma mirë pusht, koka? Ma mirë pusht, po... Që në përmë përmë njëri patra nevojë. Pusha për shesë për banej të e mirë? Ku? Restoran është? Që është me gjosht t'i nëmë? Ua, se ku mërë! A ka posë që këpojnë? O, qa, what? E dhe rasta. E, a se ku mërë që t'pojnë, shka, e nalë. E pa isha në hotë që atje dikojnë, pa e nalë, koka. Po he, sëmë dhe qëmë njëjtë. Hajde t'jam, hajde se vëga për kur i port. Epe nërë gujtë. Që t'ven kur njetë si jo mbip nga ta, do më dhe njëm për e rëtë portë dhe. A pishaj që t'më rëtë një herë të portë. Rune t'jam si shte tensioni nëllët. Për ne me kusha. Po. Dhe që kjo drejt i kusha? Po. Opa. I, këta kjo e, ja. Bravo, Edison. Okej, kaluva. Edhe që të kusmet. Jo, jo, njëri që t'i funit. A, okej. A dhe prejsh të e një të gallu, ote. Granit, karo... Gjitë robë mi pëshkallë. Karo pati ka përmën. Po bre, mere ti ma pron t'ani mas finishit. Jo, se mi vjanera. A, kështu ti mopin e para? Po. Aki, aki nëjtë dëshema? Jo, që t'ash keme hu. Jo, valo, jam të fitu benchëm. O, menës! Plus, ju luni me tastier, mëni me ngo ma shvejt. O! S'pu patrolloj. Së mirë e kia, dhe më tas tjerë, po s'luhet me tas tjerë. Ja, kësha ba ordit video në kalume që i ke ba, po lume tas tjera me mouse. Rosh, pur. Katastrof. Po, mërë. Po ka problem, mërë, po. Që kuron. Okej, shkoj në ashtë të. Kujdes. Sa farë, që dhe paska... Po, kështë një me shkurtu, jo? A shkurtojnë e kësh, po? Kusha. Ka menzi. E dhe një shkurtu, apse, ja, po. Ka menzi. Kur u prish loja, s'kam qa bëjt, ashtë ku e lisoni që s'peni. Isha shumë mëra, pa bëndi. Sa jëm rringa. U shku me ble uj i granet 2 minuta me 5 minuta zdin që anë atë diska. Hajde, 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 shkojmë full shpici. Shumë i. Shkojmë pagu i rrit, man. Opa. Opa. Qo, granet ku qështë. Menzi poria. Ja. Respekt për ty, da. Ja, tanë rajt, Allah. Respekt për menzin që e mon pozitën e port në zet. Për mu me në marë shumë shpejt. Qire, ku, ku. O, ty ty këta rrugë. Speciaj pak, oj ku puno ma jeme. Qau bënëm shtë, qau bënëm bre. Aji, s'po shkojmë për mës. Po bre. Ja nisi me shku për mës, mina. Po. Në të nëzajnë i bre t'jam shkajt. Marseli. Okej. Dujta të tek. O, grane. O, menzrosh. Aji, pa lidhje. A ku morë në checkpoint ashtë ashtë ato, a ke nga të ndëllë? Po, ma kanë gjithë checkpointin e dita. Edhe pëse se Niva efektin kër e mërë checkpointin. O, finish i granet. Ma, ka shpejta? Ja, ke ongër prejnë. Po, ma, burë se mështine me këshyrë. Rosh pusht e theva qofën. Menzi ban granet. Granet. O burr, nuk po funksionan që ki bërme. Rini Lison, jo granit, rini Lisoni. Pari, granit, a kina i sem. Lepe burr se më nervëzut që tasha i. O burr, kjo bërme, pa lidhe, pa plan, dishysh. Shën zonë i dyte. Merë, burr, merë, festi dola, vet porit. Që gja në kur bahile edhe ta jeshe. Nuk ba, nga i qasht i dy. Ja, be, bu, sa, nuk.
Pali. Kryesoria Elisoni i parit se. Me rëndësi Elisoni s'ka fitu. Qikja ka shaj përket saj videos, mopi 2 dedikon ke i mirë. Nuk është që ke i cash, po jo diçka special. Mopi i parit ke shumë mirë. Edhe Lindi shtë e këna arru. Nuk e di që i bojnë aktina. Në DNA ka bret. Kushe ka thirë? Sa du po më e këmë do. Djem. Vërdo, vërdo. Ku shu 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 trika. Kjo është taj budalli që ti të me i pshkall. A, po, da, te isha cilëni për s'ka post veshën. Që që, s'ka me të më shumë që a me thonë. Veç bëjni like video, më prit një video tjera këtë smet. Për me post video regulesht. Edhe një mujtë, sa të bëhet shumë dzet. Kure bëhet shumë dzet, nështë ta pauzojnë pak. Me shku në ide pja t'i shka. Edhe, tëng tëng. Tëng tëng.